Mirëmëngjesit të nderuar teleshikues të Drita Televizion, do të jemi së bashku në emisionin What Happened Today. Çfarë ka ndodhur sot? Data sot shënon 22 mars dhe ne kemi përgatitur disa informacione lidhur me ngjarjet më të rëndësishme që kanë ndodhur në këtë datë, ku ju ftoj që t'i ndiqni. – 22 marsi është dita 81 e kalendarit gregorian. Kështu që deri në fund të vitit kanë mbetur edhe 283 ditë. Ngjarje. 1992. Për herë të parë pas shembjes së regjimit komunist, një parti tjetër, Partia Demokratike, fiton zgjedhjet elektorale në Shqipëri. Lindje. 1822. Lindi Rosa Bonheur, piktore franceze. 1868. Lindi Alfred Folver, astronom britanik. 1875. Lindi Hans Grimm, shkrimtar dhe publicist gjerman. 1878. Lindi Jean Strouwen, kompozitor dhe dirigent belg. 1887. Lindi Chico Marx, aktor dhe humorist amerikan. 1909. Lindi Nathan Rosen, fizikant amerikano-izraelit. 1912. Lindi Agnes Martin, artiste amerikane. 1912. Lindi Karl Malden, aktor amerikan. 1920. Lindi Ludwig Kundera, shkrimtar çek. 1921. Lindi Nino Manfredi, aktor italian. 1931. Lindi Burton Richter, fizikant amerikan si dhe fituesi i çmimit Nobel. 1931. Lindi William Shatner, aktor dhe autor kanadez. Vdekje. 1832. Vdik Johann Wolfgang von Goethe, shkrimtar gjerman. 1935. Vdik Aleksandr Mojsiu, aktor austriak me origjinë shqiptare. 2004. Vdik Ahmet Yasin, themelues i organizatës politike islamike Hamas në Palestinë. Festa dhe përvjetore. Shqipëria, dita e Nevruzit. Dita botërore e ujit në vitin 1993, Kombët e Bashkuara në konferencën që u zhvilluan në Rio de Janeiro të Brazilit, deklaruan dita botërore të ujit. Ndërkohë kemi përgatitur për ju biografinë e Ismail Qemalit, i cili ka qenë kryeministri i parë i vendit tonë. Ismail Qemal Bej Vlora, i njohur kryesisht si Ismail Qemali, ka lindur në Vlorë më 24 janar të vitit 1844 dhe ka vdekur më 26 janar të vitit 1919 në Perugia. Ka punuar si nënpunës dhe deputet i Perandorisë Osmane, botues dhe primtar i çështjes kombëtare dhe themeluesi i shtetit shqiptar. Ismail Qemali mban titullin Heroi i Kombit Shqiptar dhe ishte autori kryesor i Deklaratës së Pavarësisë dhe më pas shërbeu si kryeministër i parë dhe ministër i jashtëm i qeverisë së përkohshme të Shqipërisë nga 1912 deri në 1914. Lindi si Ismail Haki Bej Vlora në janar të 1844 në Haremllëkun e Sarajeve të familjes në Vlorë, i biri i Mahmud Bej Vlorës dhe Hedije Hanım Aslan Pashali. Nga jati vinte nga Oxhaku i sanxhakberlerëve të trashëgueshëm të Vlorës, që i dhan perandorisë shumë personalitete dhe ndër vezirët e fuqishëm shqiptar Ferit Pash Vlorën, ndërsa nga ëma vinte nga Oxhaku i Aslan Pashalimve. Kur ishte 4 vjeç, më 1848, Vlora e Tusturgjenosën, burrat në Kolonjë, e gratë e fëmijët e tyre në Selanik. E gjithë pasuria ju sekuestrua si pasojë e kryengritjes në 1847. Në maj të vitit 1860 shkoi drejt Stambollit ku banoi tek i afërmi i tij nga ëma. Në prill të 1870-s ju dha roli kryetarit të Komisionit Evropian të Danubit si delegat osman. U emërua kryesekretari i seksionit të jashtëm të kryeministrisë.
Pas rënjes së kabinetit të dy dhe burgosjes së Mithat Pashës, bashkëpunëtorët e ngushtë të këtij usturgjënose në Anadol, Ismail Qemali përkatësisht në Kütahya. Pas revolucionit Gjon Turk më 1908 dhe rishpalljes së kushtetutës më 21 korrik, Qemali u kthye nga mërkimi. Më 17 dhjetor të ati viti, parlamenti u hap dhe Qemali u zgjoll si deputet i Beratit, pavarësisht sa kishin luftuar Gjon Turqit që të mos zgjidhej. Më 26 deputetët shqiptarë rreshtohet me partinë opozitare, Hyrriyet ve Iltilaf. Më 28 nëntor të 1912-s, Ismail Qemali dhe udhëheqësit e tjerë nga të gjithë vendbanimet shqiptare ngritën flamburin duke shpallur Shqipërinë, shtet sovran dhe të pavarur. Po në atë ditë, Ismail Qemali u shpall kryetari i kuvendit dhe kryetari i parë i qeverisë së shtetit shqiptar. Tani do të kalojmë në rubrikën edhe shëndeti. Sot kam përzgjedhur për të folur rreth vlerave ushqyese të quinoas. Quinoa është një kulturë drithi që rritet nga farërat e saj të ngrëndshme. Ajo është një super ushqim që nuk mund të mungojë në dietën tonë, pasi ofron përfitime të shumta për shëndetin tonë. Me origjinë nga Andet, këto fara janë të pasura me vitamina dhe minerale. Quinoa është e pasur me karbohidrate dhe proteina dhe në vitin 1996 u cilësua nga Organizata e Ushqimit dhe Agrokulturës së Kombeve të Bashkuara si një nga ushqimet më të rëndësishme për njerëzimin, pasi është potencialisht të aftë të ndihmojë në luftën kundër kequshqyerjes. Quinoa përmban sasi të konsiderueshme të vitaminës B, vitaminës E, vitaminës C dhe mineraleve të rëndësishme si magnezi, hekuri, kalciumi, fosfori, mangani, zinku dhe bakri. Sasia e kalciumit dhe hekurit është e dukshëm më e lartë se produktet e tjera me bazë grurit të përdorura. Disa nga vetit e tij, quinoa ju bën të humbisni peshë. I pasur me fibra dhe proteina, quinoa ka një indeks glicemik shumë të ulët. Kjo e bën këtë ushqim ideal për ata që duan të humbasin peshë dhe vuajnë nga diabeti. Ul kolesterolin. Falë përmbajtjes së lartë të fibrave dhe lipideve të pangopura, quinoa ndihmon për të mbajtur nën kontroll nivelin e kolesterolit në gjak, duke parandaluar problemet kardiovaskulare. Quinoa jep energji, ajo përmban minerale, karbohidrate komplekse dhe proteina dhe është një ushqim shumë i dobishëm për ata që bëjnë sport. Por më tepër përmban 9 aminoacide thelbësore që trupi ynë ka nevojë të rigjenerojë muskujt dhe të rikuperohet në gjendje të vështira. Ka veti antioksiduese. Quinoa përmban sasi të mëdha flavonoidësh të tilla si quercetin. Hidraton lëkurën. Ajo është ideale për lëkurën e thatë. E shkëlqyeshme për ata që vuajnë nga sëmundje të ndryshme, pasi ajo nuk përmban gluten dhe kjo është arsyeja pse është një ushqim i shkëlqyeshëm për sëmundjen e kilikias dhe duhet të ndjekin ato persona një dietë të tillë me këtë frut. Mbron trupin. Quinoa e pasur me proteina dhe vitamina është ideale për forcimin e lëkurës së varur, forcimin e muskujve dhe parandalimin e strijave. Forcon flokët, qetëson migrenën. Quinoa përmban nivele të larta të magnezit, një mineral që ndihmon në relaksimin e mureve të enëve të gjakut, duke ulur presionin e gjakut. Quinoa është ideale për lehtësimin e migrenës. Redukton stresin. Ka efekte të dobishme në metabolizëm, duke pasur parasysh përmbajtjen e saj të lartë ushqyese të dobishme. Quinoa mund të përmirësojë shëndetin metabolik, shumë e lartë në antioksidant. Quinoa është e pasur në antioksidant, të cilat janë substanca që neutralizojnë radikalet e lira dhe besohet se ndihmojnë në luftimin e plakjes dhe shumë sëmundjeve të tjera. Tani uftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar. Territori shqiptar për datën 22 mars 2026 do të karakterizohet nga kushte atmosferike relativisht të qëndrueshme me alternime mes kthjellimeve dhe vranësirave në pjesën më të madhe të vendit. Paraditja do të jetë me vranësira të pjesshme në shumicën e territorit, ndërsa në disa zona do të ketë intervale të shkurtra me diell. Pasditja vijon me mot të qetë dhe vranësira të her pas hershme. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 1 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 16 gradë Celsius. Gjatë ditës priten rreth 5 deri në 7 orë me diell. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi perëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekond. Deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth 1 deri në 2 ballë.
Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë i ulët rreth 3. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5:34 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 18:01 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 8 deri në 16 gradë Celsius. Kukës, 2 deri në 12 gradë Celsius. Peshkopi, 3 deri në 9 gradë Celsius. Tiranë, 9 deri në 15 gradë Celsius. Durrës, 7 deri në 15 gradë Celsius. Kavaj, 6 deri në 14 gradë Celsius. Elbasan, 8 deri në 15 gradë Celsius. Berat, 6 deri në 15 gradë Celsius. Korç, 1 deri në 9 gradë Celsius. Vlorë, 10 deri në 14 gradë Celsius. Gjirokastër, 6 deri në 13 gradë Celsius. Sarandë, 8 deri në 16 gradë Celsius. Tani u ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin e Kosovës. Territori i Kosovës për datën 22 mars 2026 do të karakterizohet nga mot relativisht i qëndrueshëm me vranësira të pjeshme dhe intervale me diell, ndërsa në disa zona priten rreshje të dobta shiu. Paraditja dhe pasditja do të jenë me alternime mes kthjellimeve dhe vranësirave. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 0 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 12 gradë Celsius. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi veri perëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë i ulët rreth 3. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 5:28 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 17:56 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovica, 2 deri në 10 gradë Celsius. Podujev, 1 deri në 9 gradë Celsius. Skënderaj, 0 deri në 10 gradë Celsius. Pej, 2 deri në 9 gradë Celsius. Prishtinë, 2 deri në 10 gradë Celsius. Gjakov, 3 deri në 12 gradë Celsius. Malishev, 3 deri në 11 gradë Celsius. Gjilan, 1 deri në 11 gradë Celsius. Perizaj, 2 deri në 10 gradë Celsius. Kaçanik, 2 deri në 11 gradë Celsius. Suharek, 2 deri në 12 gradë Celsius. Prizren, 2 deri në 10 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision. Ndërkohë ju ftoj ta ndiqni në rrjetet tona sociale, Instagram, Twitter, TikTok dhe Facebook. Ndërkohë, nëse dëshironi që ta ndiqni live, mjafton të klikoni në webdrita.tv. Kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision dhe ju ftoj të ndiqni programacionin në vijim të Drita Televizion.